Mirë, do të flasim për sportin, do të flasim për futbolin, një barazim, një fitore, arritje shumë të mirë atë kombëtare shqiptare në dy ndeshje, ndërkohë që gjithçka tashmë është përqendruar tek sfida e radhës me Çekin në 12 tetor në Tiranë. Vazhdon ende atmosfera dhe momentet e veçanta të kësaj sfide, ndërkohë që sot do të ketë ndeshjen e radhës Kosova, Maqedonia e Veriut, gjatë mbrëmjes së dieshme janë zhvilluar të tjera sfida. Do të flasim për Shqipërinë, po do të flasim edhe për një pasyrë të gjithasaj se si duken veçanërisht ekipet e mëdhaja në këto kualifikuese. Alban Tafaj, zyrtari i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe ish futbollisti kombëtar, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë, dhe Enrico Gabaj, gazetari ynë. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. E morët veten nga gjitha jo feste, nisur në Prag, e përfunduar në Tiranë. Ja, normal, do të thënë se ide e lloj tjetër, do të thënë ishte për atë momentin ku ndodhi atje. Ishte shumë e rëndësishme si ndeshje dhe vërtet unë kërë tash pak fjalë që ne duhet dalim në rezultat pozitiv, rezultati pozitiv pranoj edhe barazimi, sepse ndodhi dhe me fitoren me Polonin brenda ne jemi kohë grupit tashmë me 10 pikë plota, por ndeshja duhet më gjithmonë hap mbas hapi. Nuk është se jemi kualifikuar, në entuziasmin duhet jetë deri mbas ndeshjes dhe një ditë mbrapa, por që sot e mbrapa ka filluar puna normal për ndeshjen e radhës atë të 12 tetorit me Çekin, sepse është shumë e vështirë, aq më tepër që e para publikut tënd, ku entuziasmi do vazhdoi përsëri besoj si në ndeshjen me Polonin. Mirë, euforia është një gjë, por edhe mentaliteti kanë përshtypjen e shumë i rëndësishëm për futbolistët. Nëse futen në fush për të fituar, nëse futen si me mentalitetin e një ekipi që mund të fitojë, që nuk ka rëndësi kë ka përballë, edhe ndryshe nëse futen që mos të humbasin. Ne tashmë si jemi me ekip i vogël. Normal steka jon me europianën e 2016 është vendosur diku larg dhe ne duam që ai lloj niveli, ai lloj cilësia e atij futbolli që kemi bërë, duhet të jetë vazhdimësi dhe pse jo dhe të rritet. Normal që skuadra është më e rritur, më solide, më është më e bukur si ekip kombëtar, sepse vetë fryma që është krijuar, unë kam përmendur vazhdimisht ku ndikimin më të madh e ka normalisht ai që e drejton pra timonieri, siç është Silvinho, është një trajner i cili e njeh mjaft mirë grupin, ka sjell entuziazëm, ka bërë zgjedhjet e tij të sakta dhe të goditura, ku çka i kanë rezultuar të gjitha pozitive. Por që normal tash jemi me këmbë tokë, duhet të shohim atë pas hapi, kemi edhe tre ndeshje. Pra edhe tre ndeshje, matematika i mban loj të treja skuadra, qoftë ne, qoftë Polonia, po të katra dhe Moldavi. Pse jo? Prandaj ndeshjen e radhës e kemi shumë të rëndësishme. E kuptoj. Çfarë ka ndryshuar me këtë kombëtare? Çfarë shikon ndryshe? Nuk po them vetëm për lojtarët, po edhe prurjet e reja që rezultuan të jenë pozitive. Faktë është pak e vështirë që në ndeshjen e parë njeriu të jetë të shkëlqej. Jo, po as ne nuk është se shkëlqyem fakt në ndeshjen e parë me Silvinho, për qenë realist. Po shikosh, ishte ndeshja e parë me Polonin, aty që Silvinho debutonte dhe nuk është se pati sigurisht pati një lloj ndryshimi në lojë, por rezultati ishte i njëjti. Tani kjo fitore me Polonin. E kisha për futbollistët më shumë se sa për trajnerin. Trajnerin e kemi diskutuar. Jo, po flasim për gjithë, nuk besoj që këtu nuk e nënvlerëson Silvinho. Është federatës. Më lini që ta bëjmë më shumë pak kohë trajneri tri. Nuk e paraqyquam Silvinho. Okej, kemi kritikuar si apo më saktë kemi thënë ato që ka ne dinim në përmjet medjave të ndryshme. Ti po dëgjumë këshilën e tukës më duke që ta kritikosh Silvinho. Jo, nuk kemi unë personalisht. Pa tjetër. Ndeshja me Polonin, në Polonin ka qenë nga ndeshjet tona më të mirë. Nuk e dëgjova. Ka qenë nga ndeshjet më të mira. Po pra, po jo, thash, në loj ka pasur ndryshim, po nuk më la ta përfundoj. Kështë që më lini ta përfundoj, lutem që edhe unë të dalë në një ishte një ndeshje që kishte ndryshimet parat, po them, po në krasim, nëse do të shikoje, në rezultat, ishte rezultat i njëjtë me rezultatet që kemi marrë nëse zgaboj në periudhën e Eduardo Reyes. Përsa i përket asaj që ka pëndodhë dhe çfarë ka bërë Silvinho më pas, unë them se është puna me mirë dhe po të shikosh në këto përballje është i vetmi trajner krasuar me pararësit e ti, me 4 apo 5 pararësit e ti, duke përmendur këtu Panucin,
Rejen apo edhe trajner tjerë, të cilët Silvinho i ka statistikat më pozitive duke grumbulluar 10 pik. Nëse zgaboj 9 duhet kemi pasur me De Biazin, diku tek 8 pik me Panucin për të kaluar pas 7 me Rejen, nëse zgaboj, por me të fundit Kuzhe, ndërkohë që me Silvinho kemi arritur rezultate të jashtëzakonshme që patjetër meritojnë të vlerësohen. Sa i përket futbollistëve, të gjithë besojnë në atë ndeshjen me Çekin kur Daku nuk arriti dot shërbente shokët e skuadrës, qoftë Bajramin, qoftë Mujën. Të gjithë besoj dhe jam i sigur që kanë shpërthyer në revolt, nëse mund të them kështu, apo kanë shpërthyer pa kënaqësi mes tyre dhe unë si një tifoz i kuqezimit. Por kur pam atë çka bëri me Polonina, e kam mbyllur gojën gjithëve. Ai futbollist me shumë klasë, me paraqitjen dhe natyrisht efekti i Silvinhos me sa duket ka vlerëtur për gjithë futbollistët. Po shikojmë pa atë çka po ndodh në një lloj konflikti, se megjithëse nuk do ta quaj konflikt, që po ndodh mes ose më saktë me komentet e fundit mes dy federatave, me atë çka po ndodh me futbollistët, pastaj është gjë tjetër. Si dy federatave? Kemi parë para reagimet e fundit edhe të zotit Ademi, ku ishte një lloj thirrje ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit për thirrjet e lojtarëve, kanë qarkulluar thashë teme që Dellova dhe Thaçi do të jenë apo më saktë do të thirren nga kuqezimi, edhe pse me shumë mundësi Thaçi nuk do të jetë pjesë për faktin se ka luajtur ndeshje zyrtare me Kosovën, nëse zgaboj, 2 apo 3 vite më parë, dhe natyrisht për futbollistin tjetër Dellova nuk e di çfarë do ndodh, por kjo ka sjell një lloj iritimi, mos e mund të themi, në Kosovë. Alban, mund të ketë një përplasje, një iritim? Jo, asnjëherë. Ne jemi një komb, normal. Jemi dy kombëtare të ndryshme, të thehet dihet. Jemi dy kombëtare, po vetëm një kombëtare ka të kombit. Ka një komb, me dy ekipe. Ajo është zgjedhje e lirë e tyre, normal. Ajo është zgjedhje e lirë e tyre, si normal, si që zgjedhje dhe në qovë se përta vini re, në stadium janë të dy lojtë e flamurëve. Si zgjedhë e flamurën që i bëjnë tipot lik, ashtu të do zgjedhë dhe lojtarët base komptarën ku do shkojnë. Por, jashtë sa gjëve, asë diskutohet normal, ne kemi mardhën e të shkëllqyre, ato asë diskutohet më në dhe trajnjerët që licensohen gjithë, licensohen shumita, jo shumita, po, gjithë pjesë e trajnjerën bashkë marveshë, e kemi bitë edhe licensohen të knepa, ne kemi mardhën e të shkëllqyre me Kosovën, normal që s'ka pse të bëhet pengesë një ose dy lojtarë ose kapriço të ndonjërit. Por do të thosha që nuk dikon fare, për mendimin tim zgjedhjet janë personale. Ne duhet ta kuptojmë këtë, janë zgjedhje personale, ashtu sikurse lojtarët e Kosovës kanë zgjedhur kombëtaren e Zvicrës, sepse aty janë formuar si futbollistë dhe futbollistët e Kosovës mund zgjedhin kombëtaren tonë nëse nuk kanë aktivizuar. Nëse janë aktivizuar ato nuk mund ta bëjë këtë zgjedhje. E kuptoj. Mirë, do të ndalem edhe pak tek atmosfera. Natyrisht në kohën e Eduardo Reas, edhe kur kombëtarja mund të kishte një rezultat pozitiv, pa ja i qërë meritën, prapë kishte një si përgjumje. Kam përshtypjen na mungon të kjo adrenalina që kemi parë në këto ndeshjet, që përcillet, pra, edhe të tifozeria, është pak më e zbetë. Reja ishte pjesë i një revolucionit madh që ka pësuar ekipin e kombëtar për i vërtetë, sepse në epokën e Rejës janë zëvëcuar brezët e lojtarëve dhe është një punë shumë e vështirë dhe kërkon një maturit dhe durim dhe një trajnjer të eksperiences. Normal, Reja i kishe gjitha kushtet e përshtatme veta si vineve për ta bërë këtë lojgjëve. Por që, normal, kishe ardhë koha që kombëtarët kishte dhe një shtys tjetër, një adrenalin tjetër, si që shkjo e si vinë, për ta bërë grupin akoma më solid, në base kjo ishtë mëse vërtet. Dhe Silvinho këte ka realizuar, dhe kjo është ana pozitive kësaj kombëtare. Ana tjetër pozitive mendoj që është dëshira e madhe dhe besimi që janë krijuar vetë lojtarët. Besimi krijohet dhe tek, po ta kuptonin të tasbesim thjesht fare në fush, dhe tek goditjet që janë të shpeshta tashmë, goditjet nga larg. Dikur në base Reja ka qenë pak më skeptik për këto lloj goditje, sepse në base nuk mund të ishin rezultative dhe... Italian Reja, shkolle mbrojtjes, nuk është shkolle sulmit. No, besimi që i ka dhënë këtë trajner, këtyre lojtarëve të cilët vërtet kanë goditje shumë mira, kjo është shumë pozitive. E kuptoj. Sepse ato i liron nga trysnia që mund kënë për mosumin e tove, se jo të gjithë tove të shkën rjetë, kuptohet, pa. Mja për që ne kemi dëshirë në një përshumë.
E kuptoj. Ne si kombëtare kemi mentalitet sulmi apo mbrojtje? Jo, kjo si... fakt kjo që më pëlqeu shumë që i tha Albani se po të shikosh vërtet ka një shumë ka shumë dallim. Ka skuadrat që gjuajnë nga distanca apo që provojnë nga zona e shumë pakta. Ne pa 2-3 herë që po të shikosh golat madje edhe UEFA, edhe po të shikosh komentet dhe në mediat e huaja madje ka pasur shumë interes, tregojnë që Shqipëria nuk di të shënoj gola normal dhe apo gola të thjeshtë. Dhe kjo është e vërtet. Flasim në Në atë që ka treguar në këto përballje, është diçka jashtëzakonshme, po shikosh ka ndryshuar totalisht skema me një Shqipëri që ne mbrojshim thuajse nga ndaj çdo kundërshtari, ne mposhtim ekipe ndoshta si Liechtensteini, si Andorra 2-0 që ekipe që po ti shikosh edhe me skuadra mesatare psojnë gola, nuk e dim, nuk na ka ardhur akoma rasti në këtë epokë të Silvinho, sigurisht sa për ta përfunduar që të kemi një përballje me këto skuadra për ditur se sa janë ato diferencat, por duke mposhtur Poloninë, duke barazuar me Çekin, normalisht rritja dallohet lehtë. Pra Silvinho me pak fjalë, ka thënë vetëm gjuanin port. Ka vetëm gjuajë se do përfundoj. Ato që të kemi besimin e trajnerit ku çdo lojtar mund bëjë diçka jashtë natyrës tij. Dhe kjo është shumë pozitive, sepse ka besimin e trajnerit. Pra, trajneri nuk mund ta kritikojë për një top që mund ta gjuajë jashtë. E kuptoj. Dhe kjo është shumë pozitive. Alban, pa e parë tani, duke u zhveshur nga se ne tani kemi rezultatin edhe është kollaj që të gjykojmë. Por, a ishte guxim i fortë? Po e kam pyetjen për lojtarët e rinj, them se tani të gjithë themi që bravo Silvinho, bëri mirë që i besoi. A ishte guxim i madh i ti për t'u dhënë besimin lojtarëve? Se ne kemi folur për Asanin që ka bërë gola të tillë te Partizani, po askush nuk ja ka shënuar që çfarë goli ka bërë. Ishte aty sa duka, po nuk e aktivizoi njerëj. Po ti thesh intervistës time të parë që kemi bërë në Çeki, unë këtë kam thënë. Ka dalë një suksesion në përzgjedhjen që ka bërë, ku ishte komplet iniciativa vetë. Sepse pra ka pasur guxim, se do dhe guxim. Po pra, i kanë dalë, është si puna saj që i kanë dalë qumë. Prafë si jam dakord me ty unë, se unë mendoj se gocat janë më të mira. Ok, unë vazhdoj dhe insistoj që të themë. Silvinho ka një avantaj shumë të madh, pasi, në përzgjedhjen e lojtarëve, ka vënë vetëm tek pjesa dërmuese e lojtarëve. Duke i dhënë këtë lloj besimi, grupi krijon një atmosferë tjetër me njëri tjetrin. Ai tashmë, e ke parë domethënë që ai tashmë çdo lojtari i jep mundësinë për të dhënë më të mirë. Kështu që për mua është në rrugën e durë. Mirë, shoj vetëm pak çaste çfarë ka ndodhur. Federata e futbollit e ka publikuar këtë video çfarë ka ndodhur më njëherë pas ndeshjes në dhomat e zhveshjes, edhe për të folur pak tashmë për check-in. Regjia më ta ndihmoi pak me është ky momenti. E bukur shumë, që ty të ndesme mbyllet këtë lloj feste. Dhe pritet ndeshja radhë. Na presin 3 ndeshje. Pra nuk është se kemi përfunduar gjithçka. Po entuziazmi është normal legjitim sepse përveç se fitores, rezultati 2-0 e bën ekipin ton Karshi Polonis në pikë barabarta që ne të kualifikohemi. Pra i ka 2 fitore brenda. E kuptoj. Mirë, është kjo fitoria e ligjshme. Si ish futbolist, shumë qa emocionesh të shkaktojnë këto, apo kure shikon ndeshjen, Alban? Si të duket, shumë bjeri, gjuaje, je gati këshu, të futesh fushën e ti? Normal, e përjeton ndeshjen në qdo detaj. Një futbolist e përjeton një ndeshje futbolin në qdo detaj. Sepse në qdo moment e ven vetën protagonist të ati rasës, ati asaj gjuajte, qdo gjuajte e sjell vetën e zbret me deri në fush. Dhe është një emocion të goxha i veçantë. Kush ka qenë futbollist normal që si unë do t'i ke provuar të gjitha emocionet. Normal dhe si pozitive, po dhe ato negative, mos harrojmë dhe ato negative. Jemi duke folur për lajme të mira tani se
kemi fol boll për lajme për lajme negative nga kontarja. Kështu që të qëndrojmë tek optimizmi dhe te pozitiviteti. Ishte edhe një video tjetër në fakt shumë interesante e Ismailit që përqafon nënën e tij. Po, edhe shumë kush e krahasoi edhe me sjelljen e futbollistëve të Marokut gjatë botërorit. Nëse po, do të na japë regjia në këtë moment ta shohim edhe atë. Janë momente shumë emocionuese në fakt që e mbajnë gjatë atë emocioni. Po, besoj do ta kemi, ja, e kemi. E kam parë gjithandej këtë video që është bërë shumë virale. Po, aq më tepër që është dhe besimtar. Edhe besimtar, sigurisht. Mirë, i kemi kulturë familjes. Kemi dhënë edhe atë mesazhin, nëse ndalemi tek besimet, të gjitha në fush me Polonin. Kemi parë kryqin, faljen, të gjitha. Të gjitha. Me sytë nga Zoti gjatë gjithë ndeshjes. Mirë, kush është shqetësimi më i madh për check-in, për balljen me check-in? Çfarë? Do të na bashkohet broja ende me pikë pyetje, edhe pse ishte shumë optimist edhe presidenti, po. Nuk është gati. Pasi fituar është Daku, është lojtar Daku. Pasi fituar civilën me komplet stafin dhe me të gjitha ato që ka rrisin që ka sjell. Por mua armiku numër 1 duhet të euforia. Se një moment po t'i kemi ndeshje të tjera që të bashkohen dhe me gazetarin, që në qofë se, pavarësisht se ajo ishe vërtet offside dhe me varë u anullua goli, simi golit do t'a demoralizonte disi pak mendoj skuadrën, sepse opinionin do t'a kishim, në moment do t'a kishim basa dhe këmënta. Pra ndaj që entuziasm, ajo euforia, është armiku jo në mundi. Dhe atë e dinë dhe vetë janë bindur dhe stafi, lojtarë dhe të gjithë bashkë. Enrico, do i mungoj broja kësaj kombëtare në ndeshje, apo tashmë kemi... Duke parë në fakt atë që ka po tregon skuadra në fush, edhe duke krahasuar dhe me periudhën që ka kaluar broja, do tjetë e vështirë mendoj të përshtatit. Fillimisht tek Chelsea dhe më pas tek kombëtarja shqiptare. Natyrisht broja është aset për Shqiprin, tani më edhim gjithë se çfarë është në gjendje të bëj broja, atë që në fakt ka ditur të bëjmë nga nëndeshje me Ungarina, apo me skuadra tjera, apo edhe me kombëtarët e mëdha. Ne kemi parë në miqësore, broja nuk ishte asnjë dallim nga lojtarët e Spanjës, arrinte të linte pas mbrojtjen kundështare për të zhvendosur. Mendoj do të jetë një armë në sulm më tepër për Silvinion, ku po të shikosh në periudhën reja, ka bërë shumë punë broja, po tashko ishte një nga ata emra që arrinte të ndryshonte disi performancat e trajnerit italian. Mendoj se apo të ndikonte më saktë. Nuk e fitoj 100% asë njëherë. Nuk e di, bërë rejën personalisht nuk arri do ta gjykoj për faktin se aqë vite sa ka karriere Eduardo Reja, unë së flasë do të njëherë, por që po të shikoj, unë po unë flasë dhe në bratë që u treguam fushën e lojës, dhe normalisht edhe për Silvinho unë besoj do t'ishte një ndimes shumë e madhe, naturisht do t'i luftoj për vëndin e titularit, sepse nuk është më ajo periud kur tek Shqipria luan të një futbolist duke pare dhe ato cilësi që kishim që mjafton t'kishte pak emër dhe do t'kishte vëndin e titularit. Shikoni çfarë po bën Reja, ka në lënë stol Muçin dhe ndjes Silvinho, sepse ngelëm të Reja, lënë në stol Muçin, lë Roshin, lë futbolistë të tjerë, të cilët edhe në skuadrat ku luajnë kanë bërë shumë mirë, por ka arru një moment që tani po luajnë ata të cilët kanë arritur të përshtate më mirë me skemat e ti, dhe jo të përshtat skemat me futbolistë. Pra, Silvinho i ka dhenë komoditetin vetës të ketë mundësi të zjedhë si rallë herë në kombëtaren tonë, apo jo, Alban? Një trajner, kurse se si nuk është i kënaqur me grupin që ka, sa më të plota ketë, shumë specialistë mundtojnë që trajneri bëhet me dhimbje koke kur vendos për punën e formacionit, por trajneri thjesht jemi të bindur për këtë që sa më shumë alternativa të jetë, aq më komod do ta ndiejë vetë. Bashkohem me gazetarin sepse i bëja analizë shumë mirë dhe ekipi kombëtar duhet që pasaj ndiejë nga afër dhe bravo qoftë që i tha. Normal, në ekipi kombëtar po luajnë tashmë jo më mbas emrit dhe atë çka ka dhënë tek skuadra e tij, në basë asaj që sa i domës doshën, dhe efektiv është aji për këtë skuadrë. Duket se ende problemin e kemi mbrojtja. Mbrojtja.
mbrojtja, mbrojtja është, është elastike tek ne, do të thosha, sepse ka lojtarë, sidomos krahët anësorë, ka lojtarë që janë dhe shohin pak për lart, ndërkohë që Silvinho i ka eduar që vetë të dinë të mbrojnë. Normal, për dy krahët i kemi lojtarë që dhe basifikuar për këtë është Mite. Edhe ai është goxha lojtar i majtë, domethënë, është ta pavarësisht se hyrë sa luan në një kampionat elitar siç është ai i Serie A dhe ka kaq vite me statusin e kapitenit të skuadrës, por gjithsesi dhe lojtari i ri që luan kraun e majtë është pak pa dy krahat, sepse boksieri duhet të ketë dy krahat e një që të jetë një boksier i fuqishëm. Dhe ekipi kombëtar pavarësisht ashtu po i vijnë krahat, të dyja njësoj. Mungesa e kumbullës. Atë do thoja, besoj se të Silvinho do t'i bëj shumë punë kumbullës dhe për të t'jeni të sigurt për të rikthyer në vëmendjen e Jose Mourinho. Po të shikosh kumbulla është një lojtar kyç, po dhe normalisht me ato çka Silvinho kur ka dhënë frym shumë lojtarëve që nuk e kanë emrin e kumbullës apo edhe karrierën e tij, për qenë realist, mendon se çfarë ndikimi do të ketë tek një lojtar që është përballu me emrat më dhe në futbollin italian, por edhe për periudhën ku ka qenë në tek Kuqezin. Shpresojmë që të rikthehet sa më shpejt, është një lojtar kyç dhe do doni vërtet ta shikoni në një përballje të mbetura në Shqipëri të plot me kumbullën, me brojën, me gjithë lojtarët të gatshëm për të qenë dhe për dhënë kontributin e tyre. Aty të shikosh një, nuk e di, një form të plot të skuadës, maksimumin e tyre dhe aty të kuptosh vërtet. Natyrisht, ka ende kohë për Europianin, mbetet një vit, do t'i shërbej skuadës. Po të flasim pak për mbrojtjen, duhet përmend një pak edhe që ka pasur mungesa. Ne mund t'a fajsojmë mbrojtjen normalisht për gabimet individuale, por po të shikosh, ka pasur mungesa, sepse nuk ke luajtur, mund them, në ndeshje ndryshme ke pasur njërë në loj Veselin, për shembull, njërë dyshen Ismaili Gjimshiti, apo edhe Veseli Ismaili, apo nuk e di se edhe Gjimshiti ka kaluar dëmtim. Nuk po shoh përmendet njërë dhe thuhet që Hysaj ka bërë një paraqitje shumë pozitive në ndeshjen me Polonin. Ta vlerësojnë, sepse gjithmonë e kritikojnë. Le ta vlerësojnë kur bën mirë diçka. Tani, ne flasim për lojtarët e rinj, se këta që janë me eksperiencë i marrim si të mirë qenë. Ne kritikat e preferojmë, por edhe vlerësimi besoj duhet përmendur. Hysaj ka bërë një ndeshje shumë të mirë për mua. Mirë, për te Shqipërisë, duket se Moldavia në grupin ton po tregohet pak surprizë, ndoshta e papritur. Por kemi dhe Ukrainën, atë përballje që patim me Anglinë, edhe ajo nuk duhet nënvlerësuar. Po them këto ekipet e tjera, pra, jo vetëm ekipet që deri tani merrnim si të mirë qenë, se për shembull Italisë prapja komplikoi jetën Maqedonia e Veriut. Italia që ka bërë, në tifoz me Italinë ka bërë gangrene, ose e ka bërë... Macja e zeze, përdorim ne Albanë. Ndrunë dhe trajnirë në spaljetin, besoj që do bëtë të qka ndryshe, po ishe po një Itali ashtu e mefshe, të më pa një entuziazë brenda klubit. Ate që ka shohin në ekipi jonë kontarë, nuk e shohin për shumë të Itali, është apiqme. Pra, ke fshi një jonë, aq më tepër për të marrë të futbolit italian. Kurse përse për këtë Moldavis, në ndoja pika kjo që ishte ajo këtime rezultatit që bëri me Polonin, me 3-2. Dhe ato i dha edhe 3 pikë, jashtë fushës taj, ishin për ne, ishin dhe si dhuratë për ne që na futin lojë akoma më tepër. Ke kjo për të vazhduar andën, thash dhe njerë që dhe 3 ndeshje dhe neve të jemi pjesë e Gjermani 2024. Mund të flasim tani, e kam pyetjen e fundit për të dy, për pretendent, pra kemi parë 4 ndeshje deri tani, mund të shohim, mund të pikturojmë pretendentët kryesor për këtë Europian? Përveç Shqipërisë. Pretendentët janë po ato. Qoftë Anglisë. Edhe Gjermania? Qoftë Gjermanët kam pasur një lëkundje. Qoftë Franca, qoftë edhe Spanja, mendoj. Është shumë e bukur të që... Kroacia mendoj që është një skuadër që është në... Dhe atë tranzicionin që kemi pas në para 2-3 viteve që po ndronë dhe ato brezën në vitarë, dhe Kroacinë që e kam pasu gjithmonë në skuadë që është me këmë tonë dhe është dikua ty dhe të ndihë në kache, besoj këtë njerë në mund këtë dhe ato oscilacionet e veta. Është më duket interesante kjo që po bëjnë mediat me kombëtaren e Panzerëve me Gjermaninë që gjithë e kritikojnë e nënvlerësojnë, por duke parë unë habitem pak se edhe grupi nuk është se ka ndonjë, okay, ka kaluar një lloj rotacioni që është shumë i vështirë dhe kërkon periudhën e tij, por rezultatet negative që nuk ka pasur shumë ndryshim. Flasim për 2 apo 3 vitet e fundit, më çuditsin pak
Nuk po flasim tu për edhe pse Gjermania ka luksin të bëjë të gjitha ndeshjet miqësore, sepse është e kualifikuar, por një bishe plagosur e cilësojmë po ashtu ishte edhe Italia kur kthej dhe shpallej kampione. Kështu që mendoj se edhe Gjermania duhet ta cilësoni tek skuadrat favorite. E cilësoj Albania pa dyshim, por në pyetjen që ju bët dhe Gjermania tregon që duke parë sigurisht situatën, por nëse në stol kthehet një trajner si Nagelsmann apo një emër tjetër që është një lloj Silvinho dhe Nagelsmann, po ta shikosh, edhe pse i ri në mosh apo në trajnim, por kur vjen puna në përgatitjen e skuadrës meriton notën 10. E kuptoj, po ne kemi botror, nuk e kemi të largët performanca e Gjermanisë në botror. Okej, këtu do të jemi. Koha i tregon të gjitha. Tifozi gjerman Venriko, prandaj po flasim për një kombëtare që po ta krahasosh me trofe me Italinë, është shumë e lartë. Po, ashtu dhe unë. S'kemi çaj bëjmë, ne duhet të presim, po ndonjëherë kurse nisin mirë italianët është më mirë, sesa kur e nisin mirë gjithmonë shkojnë keq. Asnjëherë s'ka nisur mirë, gjithmonë keq e nisin, po nes. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne dhe shpresojmë që ky rezultat me Poloninë të përsëritet edhe me 12 tetor me Çekin. Ju falenderoj edhe që gjeni kohë gjatë gjithë problematikave që shqyrtoni dhe i ktheni sportit dhe sidomos ekipit kombëtar për të qenë për të mbajtur gjatë ndjenjën kombëtare. Falenderoj shumë Alban. Për mua shumë për të lavdëruar. Faleminderit. Faleminderit.